Për shëndetje në zënës, sot do marim fjalit e përbëra me bashënditje dhe në në Si fillim kujtojmë dalimin mes s'fjalit së thjerë dhe s'fjalit së përbërë. Fjalia e thjesht ka vetëm një kazues, asa i përqen shumë muzika, gjëben i përqen. Fjalia e shtet thjesht, sepse ka vetëm një kazues. Fjalia e përbërë ka dy ose më shumë kazues. Fëmije takuan nënën dhe unisëm për në shkollë. Gjëbën takuan, akuan, gjëbën unisëm. Fjalia është e përbërë, sepse ka dy kazues. Lojit e fjalive të përbëra Pjesët e fjalive të përbëra mund të shprejnë lidhje e barazie ose varsie. Lidhja e barazis realizohet atëhere kër asë njëra nga pjesët e një fjalije të përbërë nuk varet për tjetërës se cila mund të qëndroj si fjali më vete. Këto pjesë bashkojnë me liza bashkënditse dhe formojnë fjali të përbëra me bashkënditja. Kemi si e dy shambur, frynë të erë dhe gjethet binin. Fjalia është e përbër me bashkënditja dhe bashkojnë me liza më shtuese dhe. Aty isha, por nuk dujo vajgja. Fjalia është e përbër me bashkënditja dhe lidhet me liza më bashkënditse kundështu parë. Mes pjesëve të fjalës së përbër mund vendosen edhe lidhje varësie. Kjo nënkupton në që njëra pjesë varet për pjesën tjetër. Pjesët e fjalive që varen për njëra tjetrës dhe lidhen me lizat në nënrënditse, formojnë fjali të përbëra me nënrënditje. Dhe këtu kemi si atë dy shëmbuj, i shikojmë. Mendova se po ndote diçka e keqe. Fjalia e shte përbër me nënrënditje dhe lidhet me lizat në nënrënditse se mësuesja nga këshiloj që të mësoj më shumë. Fjalia është e përbërë me në nërënditje dhe lidhet me lizën në nërënditë se që. Punoni në liber ushtrimet 1, 2, 3, 4. Në fletorën e klasës punoni ushtrimin 5. Për dhe të ushtëpje punoni ushtrimin 6. Kjo ishte edhe tema për sot. miru pafshimë.